Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategie, kem ditën e premte shtatë janar 2022, reforma agrare dhe kolonizimin e Kosovë, 1900, domethënë në periudhën 1918 deri 41. Autori është Milovan Obradović, 1918. 1.3 i thtart dhe kundërshtart reformës agrare, qëndrimi kësaj radhe, qëndrimi i Partisë Popullore Radikale. PPR, nuk di akum, apo është, do thonë, Partia Popullore Radikale. Kjo parti politike hynë në radhën e atyre partive që kanë vepruar një kohë të gjatë në mbretërinë e Serbisë. Pas qirimit, i bashkohen antarët e Partisë Radikale Serbe nga Vojvodina, Serbet nga Bosnia e Hercegovina, që të boheshin rreth gazetës Serbska Riječ, Kthojza, Van Klapa, Fjala Serbe, dhe shumë politikan nga mbar vendi. Ajo bëhet një nga partitë politike me të forta dhe merë karakter Jugoslav, sepse vepronte në teritorin e mbar vendit dhe ndikonte në politikën e vendit. Bërthamën e Partisë Radikale e bente Partia Radikale Serbe, në krye me Nikola Pašićin, që kishte kaluar në përfazat e ndryshme të zhvillimit. Se pari ishte Parti Progresive Borgjeze, e cila konsideroi trashëgimtare dhe vazhduese e ideve socialiste të Svetozar Markovićit, e me vonë duke marrë pjesë në qeverinë e Serbisë të Jugoslavisë. U be shprehimisht konservatore. Këto ndryshime janë rezultati ndryshimit të strukturës sociale të antarëve e sidomos të udhëheqësve që ishin përfaqësues të borgjezisë së madhe. Duke u gjendur në pushtet, ndikon të qenësisht në të gjitha sferat e jetës shoqërore, politike dhe ekonomike të shtetit. Për ne janë më me rëndësi qëndrimit e saj ndaj problemit agrar, që kishte marrë në mbledhjen e këshillit e ministrave të mbretërisë së Serbisë, të mbajtur me 27 tetor 1916 në Kurfuz. Në vendimin që me vonë është njohur si deklarata e Kurfuzit, atëherë që vendosur në çdo vullnetar, që çdo vullnetar jugoslav nga Amerika pas përfundimit të luftës të marrë nga 5 hektar tokë pjellore për kolonizim. E në qoftë se vullnetari vritej, të drejtën e tij për kolonizim e trashëgonte familja e tij. Pak më vonë, përkatësisht me 17 shkuar 1918, ky vendim përfshiu të gjithë serbët, kroatët dhe slovenët, që në ushtrinë serbe kishin luftuar kundër armikëve pa marrë parasysh se nga vinin. Ky vendim kishte për qëllim para së gjithash që emigrantët dhe bashkombësit në Austro-Hungari ti tërhiqte që të luftonin në radhët e ushtrisë serbe, e si shpërblim për këtë do të fitonin tokën. Pas të këtë premtimi kishte edhe në qeveria serbe, mund të kuptohet se ai i përkiste vetëm territorit të Serbisë. Shënimet e para mbi numrin e vullnetarve rrjedhin nga viti 1920. Atëherë janë regjistruar 32.000 e me vonë numri i tyre vinte duke u shtuar gjithnjë, sepse në këtë kategori hynin edhe të tjerë. Kur erdhi në pushtet edhe në mbretërinë e serbëve, të kroatëve e të slovenëve, Partia Radikale mori qëndrim dhe çështjes agrare në shtetin e ri. Ishte unike vetëm në qëndrimin mbi ndërprerjen e marrëdhënieve feudale dhe të marrëdhënieve të ngjashme me këto. Por përsa i përket çështjes së kompenzimit të ish-pronarëve, kishte mospajtimin. Disa angazhoheshin që shteti ta paguante kompenzimin, kurse të tjerë që kjo çështje të zgjidhej më vonë. Këtu manifestua heterogeniteti i kësaj partie. Përfaqësuesit e disa krahinave kërkonin që marrëdhëniet agrare të rregulloheshin në krahinën e tyre. Pa treguar interesim me të thellë për zgjidhjen e kësaj çështjeje në krahinat e tjera. Për shembull, radikalet nga Bosnia e Hercegovina luftonin për likuidimin e plot të marrëdhënieve feudale, kurse ata nga Vojvodina
për ruajtjen e pronave të mëdha, me qenë se vetëm Serbia brenda kufive deri në vitin 1912 nuk ishte përfshirë në reformën agrare. Radikalet nga kjo pjesë e shtetit të ri paraqitëshin si arbitër, duke vepruar në interesin e përgjithshëm të partisë. Me qenë se Partia Radikale si tërsi nuk ishte gjithmonë qëndrimonik ndaj reformës agrare, në organizatat krahinore të saj nuk mund të kishte të pajtim. Ndryshimet ishin veçanërisht të shprehura të radikalt Vojvodinas si paranxjerës së dispozitave paraprake, ashtu edhe më vonë. Një grupi i prindte jashtë atomiq, njëri nga themeluesit e saj, grupi tjetër ati të pronarëve të mdhenj, i prindte Joka Joca Laloševiç, kurse grupi i tretë nuk ishte ndonjë përfaqësues me në zë. Megjithëse ishte shumë aktiv, pikpamja e grupit të parë ishte më radikale dhe i afroi parimet se toka duhet t'i takoj atij që e punon. Ajo e kuptoi me drejtë disponimin revolucionar në Vojvodin dhe vlerësoi se duhet të përkraheshin fshatarët. Jashtë Atomiç në përtubime e në shtyp kërkonte energjikisht. As kujt të mos i merret asnjë copë tokë pa ju dhenë ose garantuar kompenzimi drejtë. Dhe askush që merret me bujësi të mos lihet pa tokë e të mos bëhet rrugëtar i huaj. Atomiç thekson të nevojën e ndarjes së pronave të mëdha, por thoshte se së pari duhej ndarë tokën shtetërore, komunale e atë të manastirit. E në qovë se këto se përfaqen nuk do t'i plëtsonin nevojat, mandej të kalojnë në ndarjen e pronave private. Që subjektet agrare të mos tjetërsonin me vonë tokën, që kishin marë propozohej që tokat të mos u jepej në pronësi, por me qiratë për jashtëqëm. Njën nga kundrështarë më të mëdhej të reformës agrare, jo vetëm nga radhët e partisë radikale, por edhe në mbarë vendin ishte Joca Laloševiç, deputeti pronarëve të mëdhej të Vojvodinës. Grupi të cilit i printe ishte kundër ndarjes së pronave të mëdha dhe shkeljes së të drejtës së shenjtë të pronës private. Ai prezentohej si agronom, duke u munduar të argumentonte se reforma agrare, shikuar nga pikpamja ekonomike, është dëmshme e nga pikpamja juridike pa drejtë. Që të mos e dëmton të partinë vetë, ai nuk paraqitej në emër të saj, por si person privat. Në memorandumin që ja dorëzoi kryetarit të Këshillit të Ministrave dhe disa ministrave të mëdhej, paraqiti arsyet e veta kundër reformës agrare. Grupi i tretë nuk i përkrahte qëndrimet as të Tomiqit, as të Laloševiçit, por nuk ishte as unik. Ky grup shfaqte paknasinë e vet ndaj parimeve të reformës agrare dhe mos pajtimit me ndarjen e pronave të dhuruara nga ana e Habsburgëve, si dhe të pronave që ishin fituar gjatë luftës, pasurim i luftës në klap, pak thuajse, pa kompenzimin e pronave të tyre, sepse konsideronin se edhe këto prona ishin fituar legalisht. Mandej kërkonin që për secilin krahin të nxirreshin dekret ligje e ligje të veçanta që do t'ua përshtateshin kushteve lokale. Duhet përmendur se deri me miratimin e kushtetutës së Vidovdanit, Partia Radikale u alin të demokratëve Ministrinë e Reformës Agrare, por përpiqej që ta pengon të nxjerrjen e çfarë do akte ligjor që do ta zgjidhte definitivisht këtë çështje. Kështu dështoi edhe projekti i ligjit me rregullimin themelor të marrëdhënieve agrare, të cilën e kishte sajuar në qershor të vitit 1919 Ministri i Reformës Agrare Polak. Megjithse ai ishte akt kompromisi dhe kishte mjaft të meta, Këshilli Agrar e miratoi dhe është dashur t'i paraqitej për miratim përfaqësisë popullore të përkohshme. Por duke u freksuar se do të miratohej, kundër tij u ngrit kryetari i qeverisë Stojan Protić, duke theksuar se sipari projekt ligji duhej të kalonte nëpër Këshillin e Ministrave, dhe refuzoi projekt ligjin duke theksuar se radikalet konsiderojnë
se për vështësia popullore e përkohshme nuk është kompetente të vendosë për një ligj kaq të rëndësishëm, por se kjo duhet të lihet parlamentit të zgjedhur legalisht. Radikalet vlerësonin se vala revolucionare është në përfundim e sipër dhe se janë për shtyrjen e zbatimit të reformës agrare dhe për pritjen e rrethonave me të përshtatshme politike të cilat do të mundsonin ngushtimin e vëllimit të saj. Qëndrimin e udhëheqjes së Partisë Radikale më së miri ka vlerësuar Jasha Tomić. Duhet të ecim rrugës së re nëse duam të qëndrojmë dhe të parandalojmë vlimet shoqërore. Nuk guxojmë të friksohemi nga e reja që të mos bëhet më keq. Dhe me tutje, nëse duhet ecim krahas botës, deri tani është dashur të kishim mësuar dhe të ishim bindur se përparimi i shoqërisë nuk e duron pronësinë e individëve mbi tokën. Tokën duhet ta gëzoj ai që e punon. Ky ishte në të vërtetë raport real i forcave. Masat fshatare u treguan të vendosura që të shkonin deri në fund kështu që burgjezinë e detyruan të pranoj kërkesat e tyre, duke konsideruar se kjo do të ishte zgjidhje e përkohshme. Partia Radikale përpiqej të ruante pozitet e veta të votuesit dhe të përfitonte partitë e tjera për politikën e vetë, duke refuzuar të gjitha kritikat, para se gjithash se partneri i vetë i koalicionit Partia Demokratike që ta pengonte reformën agrare. Në mitingun e mbajtur me 8 nëndorë 1919 në Sarajevë, në të cilë mori pjesë edhe Stojan Protić, Velimir Janković, përpiqej të refuzonte të gjitha ato akuza duke theksuar se Partia Radikale nuk angazhohet për shtyrjen e reformës agrare, por vetëm dëshiron që ta zgjidhë këtë çështje me ligj, në mënyrë që t'i eliminojë të gjitha përzierjet e partive politike. Në fund mitingu i Partisë Radikale miratoi parimet mbi të cilat duhet të bazohej reforma agrare në Bosnjë e Hercegovinë. Ne, çiftçinjet bënë pronar të tokës që punojnë, pa kompenzim. Ata që kanë hyrë borx dhe ende si kanë paguar borxhet e veta lirohen, kurse obligimet e tyre i merr përsi për shteti. 2. Tokat e çiftçinjeve që në mënyrë të padrejtë kanë hyrë në bejlek duhet të kthehen ishpronarëve. 3. Pronarëve fojdal duhet të paguhet kompenzimi drejt nga ana e shtetit në afatin me të shkurtër. 4. Të gjithë fshatarëve, pa marrë parasysh fenë që e punojnë tokën e nuk kanë mjaft tokë, duhet të japin nga toka e shtetit, në qoftë se këso toke nuk ka mjaft, e të japin nga prona private toka që pronarët nuk e punojnë vetë. 5. Invalidve, vullnetarëve dhe të shpërngulurve që e kthehen, do të japet sasia mjaftueshme e tokës nga toka e papunuar dhe pronat e mëdha. Për parimin e bujqësisë duhet të sigurohet kredi bujqësore e lirë dhe e shpejtë. Kjo rezolut ishte vepër e radikalëve të Bosnjës. Megjithse asajo nuk e zgjidhi çështjen e tokës së bejleqve, e cila me vonë do të bëhej objekti pazarlëqve midis radikalëve dhe organizatës myslimane jugoslave. Qeveria demokrato-sociale-demokrate me 14 shkurt 1920 nxori dekret ligjin mbi tokat e bejleqve në Bosnjë e Hercegovinë, i cili zgjidhi radikalisht këtë çështje. Toka e bejlegjeve, të cilën pronarët e saj nuk e punonin vazhdimisht, u përfshi nga reforma agrare, kurse deri në pagesën definitive të kompenzimit ish pronarëve u takonte renta. Pas rënies së kësaj qeverie, qeveria radikale e Protićit dhe Ministria Reformës Agrare me njerë ndërmorën hapa që t'i ndalonin të gjitha masat e saj në lidhje me zbatimin e reformës agrare, me pretekst se së pari duhet të nxirret ligji e mandej të ndërmerin masat konkrete. Ky qëndrim hasi në paknasin e radikalëve të Bosnjës e Hercegovinës. Në këso klime politike, prej 25 deri
Me 28 shtator 1920 u mbajt konferenca e vendit e Partisë Radikale, në të cilën u miratuan konkluzionet në lidhje me programin agrar. Për Bosnjë e Hercegovinë parashihet lirimi i plotë i fshatarëve nga ngarkesat feudale dhe dhënia në pronësi të fshatarit e asaj toke, të cilën e punonte si çiftçi ose e cila i takonte si ish çiftçi, mandej dhënia e tokës e belerve në pronësi të atyre fshatarëve që nuk kishin mjaft tokë për jetesë dhe në qoftë se spahiu nuk e punonte deri atëherë në regjinë e vetë, kompenzimin për tokën e marrë nga belerët dhe për çlirimin nga bujkrobria do të paguhen të shtetit. Në qoftë se ky program krahasohet me rezolutën që kanë miratuar radikalit nga Bosnia e Hercegovina, do të shihet se ndryshon esencialisht nga ajo. Në programin e reformës agrare në viset e vjetra e tjera të vendit, pra edhe në Kosovë, radikalt parashtruan këto parime. Ne, lirimi fshatarve nga ngarkesat feudale dhe dhënien e pronësi të fshatarit e asaj toke të cilën fshatari punonte në ngarkesat dhe format feudale. 2. Dhënia e tokës, bujqve të varfër dhe familjeve të të vrarëve në luftë dhe bujqve të paaftësuar që nuk kanë mjaft ose nuk kanë tokë fare. Të drejtën e fitimit të tokës e kanë edhe ata që kanë mbetur pa tokë me zgjidhjen e marrëdhënieve feudale. 3. Dhënia e tokës, nëse nuk është në lidhje me pikën 1, duhet të ndërlidhet me kolonizimin e brendshëm në radhë të parë atje ku kjo është veçanërisht e nevojshme për forcimin e elementit ton popullor. Domethënë në klapa është nëse nuk është në lidhje me pikën 1. 4. Sipari të japë toka shtetërore dhe përgjithshme popullore, e në qoftë se kjo nuk mjafton, atëherë toka private. Pasuritë e mëdha private në këtë pikpamje barazohen me tokën shtetërore. 5. Atyre që omerë toka për shkak të reformës agrare ose për nevojat e tjera shtetërore, duhet të japët kompenzimi, lartësia e të cilët caktuat me ligj. 6. Reforma agrare duhet të vendoset sa më parë mbi bazën ligjore. Bie në sy se askund në këtë program nuk përmendën marrëdhënie të ngjashme me bujkrobrinë dhe se bujkrobria në Bosnjë e Hercegovinë çlirohet plotësisht, kurse viset e tjera çlirohen vetëm nga ngarkesat feudale. Kërkesa që sipari të ndahet toka shtetërore vetëm andej pronat e mëdha private del nga tendenca për kufizimin e vëllimit të reformës agrare, kundërshtartet e cilës nuk kishin guxim të kundërvijeshin publikisht ndarjes së pronave të mëdha. Në këtë program kam ja formulimet e papërcaktuara dhe të paqarta. Me deklarimin e vet për reformën agrare, Partia Radikale dëshiron të përfitonte votuesit pasi afroheshin zgjedhjet për kuvendin kushtetues. E një nga çështjet kryesore në të cilën polarizoheshin forcat politike në mbretërinë SKS, domethënë Serbë, Kroatë, Slovenë, ishte pikërisht reforma agrare. Kështu, gjatë vitit 1919 u krijuan dy grupacione politike, të cilat dalloheshin para së gjithash për qëndrimin ndaj kësaj çështjeje. Në njërën anë ishin Partia Radikale, Organizata Myslimane Jugoslave, Klerikët Sloven dhe kundërshtarët e tjerë të vëllimit dhe të mënyrës së pranuar të zbatimit të reformës agrare. Kurse në anën tjetër, Partia Demokratike, Klubi i Deputetëve Social-Demokrat dhe grupet e tjera politike me të vogla, të cilat përpiqeshin që reformat e vazhdojë dhe të radikalizojë. Qëndrimet e këtyre partive ndaj reformës agrare u reflektuan edhe në numrin e vendeve të fituara të deputetëve në zgjedhjet e vitit 1920. Partia Demokrate në Kosovë dhe në Rrafshin e Dugagjinit fitoi 24 vend të deputetëve, Komunistët 12, Xhemjeti e Radikalët nga 8. Pas këtyre zgjedhjeve dhe formimit të qeverisë së koalicionit të Nikola Pashiqit, radikale për herë të parë marrin Ministrinë e Reformës Agrare sepse vlerësonin se me anë të saj mund të ushtronin ndikim të madh ndaj votuesve. Interesent agrar. Radikalet e Vojvodinës po për këtë arsye dëshironin, kurse Partia Demokrate dëshironte të ndalte këtë rësor. Nikola Pashiq përpiqet të fuste në qeveri edhe partitë e tjera, para se gjithash
organizatën myslimani Jugoslave, OMEJ, në Klopa. Pas një periudhe pazarleqesh, për bazë të cilave shërbente memorandumi i klubit të deputetve i parit mars 1929, u lidhë marveshja sepse votat e deputetve të OMEJ i nevojitëshin qeveris radikalo-demokratike për të asiguruar numërin e mjaftueshëm të votave për miratimin e kushtetutës. Për të ushtruar ndikim në OMEJ, krahas me këtë, zhvilloheshin bisedimet edhe me partitë e tjera, me të cilat gjithashtu bëheshin pazarleqe para se gjithash për reformën agrare. Pashit synonte sidomos që t'i përfitonte deputetet e OMEJ, të cilët përfaqësonin interesat e fojdalve dhe vepronin kryesisht në Bosnjë e Hercegovinë. Duke vlerësuar situatën politike, OMEJ konkludoi se ishte momenti i përshtatshëm që të përfitonte më shumë nga çështjet e reformës. Duke vlerësuar situatën politike, OMEJ ke organizatë myslimoni Jugoslave, konkludoi se ishte momenti përshtatshëm që të përfitonte më shumë nga çështja e reformës agrare dhe kërkoi çmim me të lartë për tokën e Çiftçinive, 460 milion dinar, që ishte më shumë se 1/4 e buxhetit shtetëror për vitin 1919-20. Në fund u morën vesh që të paguajë kompenzimin në lartësi 225 milion dinar. Objekti pazarlekut ishte edhe toka e Bejlerëve. Me kërkesën e OMEJ, u ndryshua dekret ligji mbi tokat e Bejlerëve nga maji vitin 1920, të cilin e kishte nxjerrë koalicioni demokrato-social-demokrat në dem të Bejlerëve. Marveshja e qeverisë Nikola Pašićit me OMEJ u arrit me 15 mars 1921. Por duhej ta miratonin klubet e deputetëve të partisë sunduese, radikalet e miratuen në tërësi me 19 mars, kurse klubi i deputetëve demokrat nguronte ta pranonte sepse kishte frikë se në këtë mënyrë do ta adopsonte pozitën e vet. Antarët e këtij klubi kërkonin që Çiftçinit ta merrnin tokën pa pagesë që pronarëve fojdal të mos u jepej kompenzimi, por në interesin e drejtësisë sociale të njihej e drejta e ndihmës në para. Dhe që klubi i deputetëve të OMEJ ta jep të pëlqimin e vet edhe për zbatimin e reformës agrare në Kroaci dhe në Vojvodinë. Vetëm me këto kushte klubi i deputetëve demokrat do ta pranonte marrëveshjen për shkaqe politike, sepse paket është i pamundur miratimi kushtetutës edhe për shkaqe ekonomike, pasi me këtë likuidohet çështja agrare në Bosnjë e Hercegovinë. Ky qendrim i demokratëve i befasoi radikalet, sepse edhe demokratët kishin marrë pjesë në bisedimet me OMEJ. Në letrën e dërguar Davidovićit, kryetarit të Partisë Demokratike, Pašić kërkoi vendosmërisht që të pranojë marrëveshja. Ky presion pati sukses. Demokratët e pranuan marrëveshjen në tërësi. Duke respektuar marrëveshjen, Pašić fut në qeveri dy përfaqësues të OMEJ. Qeveria e re në frymën e marrëveshjes midis OMEJ dhe qeverisë demokratike demokrato-radikale me 20 maj 1921 nxjerr dekret ligjin mbi veprimin me tokat e Bejlerëve në Bosnjë e Hercegovinë dhe dekret ligjin mbi likuidimin financiar të marrëdhënieve agrare në Bosnjë e Hercegovinë. Dekret ligji i ri në krahasim me të vjetrin e zvogloi vëllimin e reformës agrare në dem të Bejlerëve. Marrëveshja midis OMEJ dhe qeverisë radikalo-demokrate bëri e honsi të Çiftçinit ashtu edhe të Çiftlig Sahibini në Sanxhak, në Kosovë edhe në Maqedoni, vise këto ku ekzistonin marrëdhëniet fojdale. Kjo situatë shkonte në favor të deputetëve nga këto territore.
Duke ditur se partitë sënduese interesoheshin për votat e tyre, ata e kuptuan se edhe ata mund të arrinin zgjidhje të reformës agrare me të favorshme për çiftlik Sajbinit, sikur se kishin arritur fojdalit në Bosnjë e Hercegovinë. Pasi arriti marveshën me Omeje, Nikola Pashtic filloi bisedimet me deputetet e Gjemjetit, të cilët rreth partisë së vet tubonin pjestartë të konfesionin musliman, shqiptar, turq dhe bosniak musliman. Radikalt synonin të përfitonin edhe ato 8 votat të deputetve të Gjemjetit, sepse në projekt kushtetut duhet të merrej qëndrimi edhe ndaj marrëdhënieve fojdale e të ngjashme. Radikalet mbronin mendimin se me kushtetut duhej të garantohej pruna private dhe të suprimoheshin marrëdhëniet fojdale, kurse të gjitha çështjet e tjera në lidhje me reformën agrare të zgjidheshin me ligje të veçanta. Mendim të ngjashëm kishin edhe deputetët e Gjemjetit, por kërkonin që në kushtetut të precizoheshin parimet në bazë të cilave do të zgjidheshin marrëdhëniet çiftligore e të ngjashme. Megjithëse deputetët radikal donin të merreshin vesh me Gjemjetin, marrveshja nuk u arrit menjëherë, sepse kundërshtonin deputetët e Partisë Demokratike, të cilat konsideronin se këto kërkesat e fojdalve nga viset jugore ishin të tepërta. Pazarlleqet vazhduan, radikal dhe Omeje ishin të gatshëm të lëshonin pe, por demokratët prap ishin kundër kërkesave të deputetëve të Gjemjetit. Nga fundi prillit, deputetët e Gjemjetit i paraqitën Pashticit kërkesat e fundit mbi çështjen agrore. Midis të tjerash, ata kërkonin që Qif Lig Sajbinjeve të liheshin në dispozicion të lirë deri në 30 hektar tokë, që toka mbi ket maksimum të ndaje ashtu që qifqiu të merë të 75 e sajbiu në 25% dhe që bejleqet deri në 300 hektar të pranuashin si pronë lirë, kurse si përfaqa mbi ket maksimum të blije. Këto kërkesa shkaktuan pak nërsi të madhe të qifqinit dhe deputetet demokrat të këtyre viseve, që nuk ishin musliman dhe kërcënuan publikisht se do të votonin kundër kushtetutës, nëse do të pranoheshin këto kërkesa, e kjo do të avinte në pyetje miratimin e kushtetutës. Mandaj klubi demokratëve dhe klubi radikalve i zgjodhen përfaqësuesit e vetë për vazhdimin e bisedimeve me Gjemjetin. Marveshja u arrit në qasën e fundit, mune prak të votimit të kushtetutës natën 27-28 qershorit e vitit 1929. Projekti i kushtetutës ishte kompromisi qeverisë e koalicionit me Omeje dhe me Gjemjetin, dhe debatet në kuvendin kushtetues të reguen që farë qëndrimi kishtin partit e ndryshme ndaj qeshtjes agrare, e cila trajtohej në nenit 42-43 të kushtetutës. Si pas nenit 42, marrëdhëniet fojdale konsideroheshin të si suprimuara prej ditës së çlirimit nga pushteti huaj. Në qovë se para këtia fati ishin berë pa drejtësi me zgjidhin e marrëdhënieve fojdale, ose me shëndërimin e tyre në marrëdhënie private juridike, kjo do të korrigjohej me ligj. Bujk Robrit në klapa qifqinit dhe përgjithsisht bujqit që punonin tokën si bujk robër a qifqinit e tjerë, nuk do të paguonin për këtë kur far kompenzimi dhe do të beheshin për natë e sajnë. Qeshtja e pronave të mëdha ishte rregulluar në nenin 43 të kushtetutës, por ishte thënë se ndarja e tokës dhe dhenja e sajnë e pronësi do të përcaktuaj me vonë me ligje, e se dhe mënyra dhe lartësia e kompenzimit. Asku nuk ishte precizuar kushtë dhe kur do të paguaj kompenzimi pronarve të deri atëhershëm të tokës. Mos pajtimit me disa nene të kushtetutës u shfaqën jo vetëm midis partive, por edhe brenda tyre. Kur deputetët deklaroheshin për nenin 42, me të cilin do të suprimoheshin marrëdhëniet fojdale, radikalet nga Bosnia e Hercegovina votuan kundër, sepse nuk ishin të kënaqur me dekret ligjin mbi tokat e bejleqve në Bosnjë e Hercegovinë që ishtë në dem të bejlerve dhe kërkonin që
të abrogohej ky dekretligj. Edhe pa mbështetjen e tyre, ky nen u miratua në sajtë e votave të deputetëve të OMJ dhe të Xhamijetit. Dhe të Xhamijetit. Të Xhamijetit. Pas miratimit të kushtetutës Partia Radikale me aleatet e vet politike filloi të zbatonte reformën agrare. Ministria e Reformës Agrare e Radikalëve me ministrin Kersta Miletić i filloi ndryshimet me urdhëresa në dëm të interesentëve agrare. Për ta mbajtur premtimin që radikalët i kishin dhënë Xhamijetit, Miletić dha urdhër që çiftçinit në Serbinë Jugore, përkatësisht në Kosovë, në Maqedoninë dhe në Sandžak, t'u paguajnë me rregull hakun çiftlik sa i binjeve dhe i pushoi drejtorët agrar demokrat e në vend të tyre i solli radikalit. Ai vepronte kështu pa dijenin e këshillit të ministrave, i cili mësoi përket vetëm atëherë kur këto urdhëresa filluan të aplikohen dhe kur filluan të protestojnë ata që ishin goditur prej tyre. Kundër këtyre masave u ngrit klubi i deputetëve demokrat, e sidomos deputeti demokrat nga Serbia. Antarët e këtij klubi dhe Partia Demokratike i dorëzuan Nikola Pašićit një ultimatum me të cilën kërkonin që brenda 3 ditëve t'i anulonte këto vendime. Këtu ishin me të vendosur deputet demokrat nga Serbia Jugore, të cilët kërcënuan se në rast se refuzohej kërkesa e tyre, do të fillonin luftën kundër qeverisë së koalicionit. Kur gjet para këtij ultimatumi, klubi i deputetëve të Partisë Radikale në mbledhjen e 5 gushtit 1921 e shqyrtoi raportin e Kersta Miletićit mbi reformën agrare në Serbinë Jugore dhe mori vendim për tërheqjen e urdhëresës mbi pagesën e hakut. Por nuk vendosi kur gjë. Mbi drejtorët e pushuar të reformës agrare që ishin demokratë. Radikalet i njoftuan partnerët e vetë dhe theksuan se nuk e konsiderohen me të vlefshme marveshën ndër partijake të dhjetorit të vitit 1920, pasi kushtetuta ishte votuar, dhe propozonin marveshët e rej me qëllim bashkëpunimi në kuvendin legislativ. Radikalet vlerësuan se pozitat e tyre ishin me të forta dhe se në sajtë mbështetjes së OMJ dhe të Xhamijetit mund të ngriteshin me vendosmëri kundër kërkesave të Partisë Demokratike. Demokratët nuk e braktisën koalicionin edhe pse kërkesa e tyre ishte përmbushur vetëm pjesërisht. Ata lëshonin pa gjithnjë më shumë para presionit të radikalëve lidhur me çështjen e reformës agrare. Projekti i ligjit mbi ekspropriimin e pronave të mëdha dhe zbatimin e reformës agrare, të cilin e kishte përgatitur Kersta Miletić, nuk u pranua edhe pse ishte konservator, sepse parashitet që interesentet agrar ta fitonin tokën me blerje fakultative. Kundër tij u ngritën radikalet nga Vojvodina, duke theksuar se çmimi i tokës së ekspropriuar ishte i vogël. Ata i përkrahte Partia Radikale në tërësi. Sipas këtij projekti, çmimi i tokës sillej prej 1000 deri në 2000 dinar për parment. Po atë vit, në klapa 1922, Kersta Miletić e sajoj projektin e ligjit mbi rregullimin dhe likuidimin e të gjitha marrëdhënieve agrare në Dalmaci dhe në Serbinë Jugore. As ky nuk kaloi në këshillin e ministrave. Kështu dështuan përpjekjet e Ministrisë së Reformës Agrare për rregullimin definitiv të marrëdhënieve agrare. Deputetët radikal nuk guxonin të ngriteshin haptazi kundër reformës agrare, por përpiqeshin me të gjitha mënyra që ta shtynin për më vonë zgjidhjen definitive të çështjes agrare. Politikant dhe ministrat nga radhët Partisë Radikale bënin gjithçka që mundnin që edhe ato që përmbanin dispozitat paraprake, ti pamundsonin me anë të urdhëresave dhe dekret ligjeve.
Radikalët e pengonin me vedije rregullimin e marrëdhënieve agrare në Kosovë, në Maqedoni dhe në Sandžak. Megjithëse kjo duhej të bëhej me procedurë të shpejtë, sepse gjendja ishte kaotike. Këtu, në bazë të urdhëresës ministrore të 13 gushtit 1919, çiftçinit paguanin hakun kurse spahinit merrnin nga shteti rentën, e cila duhej të llogaritej me rastin e zgjidhjes së marrëdhënieve çiftligare. Kishte keqpërdorimin e lidhe me rentin, të cilin e paguan të shteti. Disa rrethtarë të Partisë Radikale përfitonin më shumë se sa u takonte, kurse të tjerët nuk përfitonin kur gjë. Kishte edhe mjaft raste kur çiftçinit refuzonin ta japnin rentin dhe shteti nuk u jepte kur gjë. Në anën tjetër, të njëjtë njerëz merrnin rente edhe nga shteti edhe nga çiftçinit. Atëherë në Kosovë ishte dukuri normale që sahibinit të ashtinin tokën e çiftçinive personave të tretë. Në shumicën e këtyre rasteve, po shteti nuk i mbronte çiftçinit. Edhe krerët radikal, ndërta edhe Nikola Pašić, edhe mbreti Aleksandar, ishin pronar të pronave të mëdha në Kosovë dhe në Maqedoni. Prandaj, edhe ky ishte një nga shkaqet për pengimin e zbatimit të reformës agrare në zonat jugore. Në zgjedhjet e 18 mars 1923, Partia Radikale i forcoi pozitat e veta, sidomos në Maqedoni dhe në Kosovë, ku fitoi me shumë mandate, ndërsa Partia Demokratike e humbi një numër bukur të madh vendesh të deputetëve. Për këtë sukses të radikalëve në Kosovë, mëritin më të madhe e kishin komisarët agrarë, sepse u apremton në tokën interesentëve agrarë nëse do të votonin për kandidatët radikalë, të cilët bashkë me këta komisarë kërcënonin publikisht kolonistët se do të amernin tokën nëse nuk do të votonin për ta. Dersa vendësit i kërcënonin me sjelljen e kolonistëve. Partia Radikale u detyrua të merrte qendrim edhe ndaj kolonizimit, duke vlerësuar se kjo do të ndikonte te votuesit me rastin e zgjedhjeve për kuvendin kushtetues. Në konkluzionet e konferencës së vendit me 25 deri 28 shtator 1920, konstatuar se zbatimi i reformës agrare duhet të lidhet me kolonizimin e brendshëm në radhë të parë dhe në vend të parë aty ku kjo është veçanërisht e nevojshme për forcimin e elementit të popullit tonë. Me çrast duhet kujdesur që kolonizimi të bëhet në grupe më të forta, kompakte dhe me plan. Me tej thuaj se kolonizimi duhej të bëhej së pari në tokat shtetërore dhe komunale. E nëse këto sipërfaqe nuk do t'i plotësoni nevojat, atëherë do të duhet të bëjnë ndarja pronave të mëdha private. Konkluzionet e kësaj konference nuk ishin as të përcaktuara, as të plota, sepse radikalet kishin frikë nga reaksioni votuesve të interesuar. Për ata ishte më rëndësi momenti nacional dhe i linin pasdore të gjitha anët e tjera të zbatimit të reformës agrare. Përpiqeshin që kolonizimi të bëhej në zonat ku jetonin popull jo slavë, ku ishte edhe Kosova, ku shumicën e popullsisë e përbënin shqiptarët. Duke dëshiruar ta forconin elementin slav në Kosovë, radikale këtu bënin më shumë padrejtësi, si në sferën e marrëdhënieve agrare, ashtu edhe në sferat e tjera të jetës shoqërore, sepse shqiptarët i konsiderojnë qytetarë të rendit të dytë. Çështja e kolonizimit e gjeti vendin e vet edhe në kushtetut. Në paragrafin 2 të 943, përcaktohej se kolonizimi bëhet në radhë të parë me anë të kooperativave të organizuara lirisht të kolonistëve, duke u kujdesur që kolonistët medoemos të jenë të pajisur edhe duke u kujdesur që kolonistët me doemos të jenë të pajisur edhe me mjetet e domosdoshme për prodhim të suksesshëm.
Në rast me kolonizimit, përparësi kishin luftetarët dhe familjet e tyre. Në vitet e para, kolonizimi bëhej kryesisht në pjesë veriore të vendit, në pronat e mëdha, në Vojvodinë dhe në Slavoni. Kolonizimi zhvillohej do si do deri me shpallën e kushtetutës së Vidovdanit. Kur ky proces zvoglohet, sepse edhe përpjekja Kersta Miletiçit për nxjerrjen e ligjit agrar, hasin e rezistencën pikërisht në partinë e ti radikale. Kundër kolonizimit ishin me aktiv politikanët e Matanës dhe shtypi i tyre. Ata dëshironin që kolonizimin të orientonin në Kosovën e rafshën e Durrëgjinit. Duke theksuar se kolonistëve nuk do të përgjigjeshin kushte natyrore në Vojvodinë. Kurse në ato zona do të ishte si në zonën e tyre të vjetër, do të thotë në zonën dinarike. Ky pohim nuk ishte i saktë, sepse kolonistët do të kishin kushtet shumë më të mira në Vojvodinë, ku do të fitonin tokë të punueshme, e në disa raste edhe shtëpi në sallasht dhe në pronat të mëdha. Mardhënit agrare në Vojvodinë ishin të rregulluara që në kohën e Austro-Hungarisë. Ndërsa në Kosovë, çështja çiftligare ende nuk ishte zgjedhur. Këtu nuk ishte ndarë as prona private nga prona e tjetër. Tokë të lirë të punueshme kishte fare pak, sepse toka e punueshme ishte kryesisht në duart të çiftçinive dhe të personave private. Kolonizimi i Kosovës ka filluar në vitin 1919. Kolonistët së pari erdhën në rrafshin e Durrëgjinit dhe në rrafshin e Kosovës. Kolonizimi kishte karakter stihik, sepse ndihma e shtetit ishte e vogël. Kolonistët ishin lënë në kujdesin e politikanëve e të spekulantëve, të cilën e Kosovë ishin të pamëshirshëm, si ndaj popullsisë lokale, ashtu edhe ndaj kolonistëve. Ata shfrytëzonin terrorin e vrasjet për t'i friksuar dhe përfituar votuesit. Kishte raste kur autoritetet lokale pengonin kolonizimin, sepse ata që ishin kolonizuar nuk donin të votonin për partinë radikale. Kishte raste kur autoritetet lokale e pengonin kolonizimin, sepse ata që ishin kolonizuar, do të thonë personat që i kanë vendosur aty, nuk donin të votonin për partinë radikale. Ndërkaq, kolonizimi në një farë mënyrë prekte interesat e deputetëve radikal dhe të ithtarëve të tyre. Me rastin e zgjedhjeve, objekt agitacioni ishte vetëm kolonizimi. Disa premtonin se kolonistët do të shpërngulnin kurset e tjertë i friksonin votuesit, se kolonistët do të kolonizonin në qovë se nuk do të votonin për ta. Disa premtonin se kolonistët do të shpërngulnin kurset e tjertë i friksonin votuesit, se kolonistët do të kolonizonin në qovë se nuk do të votonin për ta. Forca disa partive varej e varet edhe sot nga qëndrimi i përfaqësuesve të tyre ndaj kolonizimit. Pikpyetje. Pushteti i deputetëve në Kosovë ishte aq i madh sa organe zyrtar nuk mund të ndërmerrnin asgjë kundër tyre. Ata kishin përkrahjen e partisë vet dhe në të shumtën e rasteve këta ishin radikalë. Korruptimi dhe pamëshirshmëria e tyre ndaj interesentëve agrar u manifestuan sidomos pas suksesit të madh të Partisë Radikale në zgjedhjet parlamentare të vitit 1920. Nëpërmjet komisarëve agrar, policisë dhe organeve të pushtetit, kandidatët radikal për deputet dhe më vonë pronar bënë impresion edhe në fshatrat shqiptar, pozita e të cilve kësuaj dita me ditë.
Deri me aplikimin e diktaturës së 6 janarit dhe ndalimin e punës së partive politike, Partia Radikale ishte njën nga kundërshtarët kryesor të reformës agrare. Si përfaqësuese e kapitalit të madh dhe pronave të mëdhej, ajo i mbronte intereset e tyre ekonomike dhe me qenë se gati, gjithnjë ishte në pushtet. Ndikonte qendrisht jo vetëm në zhvillimin e marrëdhënieve ekonomike dhe të rregullimit të marrëdhënieve agrare, por edhe në zhvillimin e të gjitha sferave të jetës së shtetit. Dhënë, kjo këtë tani 1.3, istartë dhe kundështartë e reformës agrare, qëndrimi i partisë popullore radikale. Në incizimin e radhës, 1.3e, shkojmë të qëndrimi i gjemjetit.